Po e ndisë me një selfie se kam iluzionin që selfie, fotografia, do t'a kujtoj e do t'a ruaj, do t'a përjetësoj këtë moment mahnitës, këtë moment mrekullueshëm. Këtu, në këtë krye qendër, që gjithkush, çdo shqiptar, çdo kush që flet shqip, i thot krye qendra Veriut, por në fakt është krye qendra e kombit, sa i takon qytetarisë, sa i takon vlerave, sa i takon spirancës kombit, udhëtimit ton, qindra vjeçar dhe shekullor, drejt destinit ton perëndimor. Ndaj duat ju falenderoj për këtë atmosferë të mrekullueshme që din ta falin vetëm shkodranët. Vlezër dhe motra, zonja dhe zotri, dy dashni kanë shkodranët. Partia Demokratike dhe Vllaznin. Them që nuk ju njoft pak, duke ju njoft mirë, duke parë si keni votuar zgjedhje pas zgjedhjesh, që kur kam qenë fëmi, si keni zgjedhur në kohët vështira, mund ta them me gojën plot para jush, para gjithë shkodranëve, para gjithë Shqipërisë, që askush nuk i rren dot shkodranët. Nuk i ka rrit Enver Hoxha për 50 vjet. E nuk mundet me rrit askush masi marifet. Është kështu apo jo? Xhemali, një nga bisedat kohë më përpara, ku nuk e dinte që do t'i propozoj sakrifica e përfaqësimit shkodranëve në një moment si ky, më ka thënë tre fjalë që i kam dëgjuar nga shkodranë tjerë, kryqë. Besoj që është një fjalë e gjithë qytetit, e gjithë bashkisë, nga Dukagjini në Velipoj. Shkodra është dashni. Dhe e shoh që e ka dhe në sloganin e ti, me dashni për Shkodrën. E vërteta është që Shkodra është dashni, e vërteta është që Xhemal Bushati është kandidati më i mirë për Shkodrën. Ai është pjesë e Shkodrës, e tha një nga parafolësit. Është pjesë e Shkodrës, jo vetëm ditë bukura si kjo, ku i bim ledhur bashk për të festuar në zemra tona besimin e pathyër, se bashk nuk ka forcë të në mposhtë, po dhe në ditë vështira, edhe në ditë erta, jo vetëm ditë me diell, edhe në ditë me shi. Xhemal Bushati ka qenë përherë këtu, në mesin tuj, si për familjen e vetë, për çdo shkodrane e për çdo shkodranë. Ai është pjesë e Shkodrës. Ndaj e them me zemrën plot e duke ju parë në sy, jam krenar që është kandidati i Partisë Demokratike për Shkodrën. Është njeriu që është kujdesur me zemër dhe me shpirt për qytetarët e Shkodrës, për hallet dhe problemet e tyre nga çdo pozitë, nga ajo e bashkëqytetarit, e kryetarit këshillit bashkiak për një kohë të shkurtër po të vështirë, e bamirësit, e punëdhënësit, e njoh nga afër, që nga ditët e vështira të përmbytjeve, ku pavarësisht se s'kishte asnjë rol dhe përgjegjësi shtetërore, me zemërgjërsinë e tij braktisi gjithçka dhe u bë njësh me përpjekjet e shtetit për t'i ardhur ndihmë njerëzve në vështirësi. E di dhe e njoh nga afër pasionin e tij, e di se don ta bëj Shkodrën më të mirë, më të jetueshme për gjithë qytetarët e saj, e di se në zemër ka dëshirën për t'i shërbyer çdo kujt, pa dallim. Megjithëse Partia Demokratike ka një borxh të madh ndaj Shkodrës. Ka një borxh të madh që nuk ja ka shlyer Shkodrës. Paraq sa Shkodra i ka dhënë, unë jam i bindur se Shkodra do të votoj Partinë Demokratike të Shqipërisë, sepse, si që thash, shkodranët që nuk i gënjeu dot as Enver Hoxha, nuk i gënjeu dot as kusht tjetër me asnjë marifet.
Gjermak Bushati është kandidat i Partisë Demokratike. Dhe nga unë i pari, zotohem, që këtë besim të madh të shkodranve, këtë borç pashlyer, ta kthejmë në një politik, spari me një fytyrë njerëzore, si fytyra, si shpirti i Gjermak Bushatit, me një fytyrë të pastër. Vlezër dhe motra, zonja dhe zotri, ka vetëm një rrugë që shkodranët mos të kenë për kryebashkiak modelin e Edi Ramës, modelin e inceneratorve, modelin e korrupsionit që shkatron ekonomin, vret shpresën dhe zbraz Shkodrën e Shqipërinë nga rinia drita e syrit tonë. Ka vetëm një mënyrë, vota për Gjermak Bushatin. A doni një Shkodër me kryebashkiak të kontroluar nga Edi Rama dhe Tondoshi? Doni një kryebashkiak i cili të vendos në bashkinë e Shkodrës modelin Edi Ramës dhe Tondoshit? A doni një kryebashkiak i cili të vendos Shkodrën në funksion të agendave personale dhe pazareve personale të Edi Ramës dhe Tondoshit? Si u dëgjoj? Edhe njerë, atëherë votoni Partinë Demokratike, votoni Gjermak Bushatin. Shkodra është dashni. Shkodrës i duhet një kryebashkiak i cili ka dashni edhe mshuri për qytetarët e vetë, dhe që ka forcë dhe drejtësi për të luftuar për çdo banor bashkisë Shkodrës. Shkodrës i duhet një kryebashkiak jo me dashni për vete, po me dashni për Shkodrën dhe shkodranët.